Komiteti teknik i ekspertëve i ngritur në vendin tonë për infeksionin e përhapur nga koronavirusi nuk sheh asnjë arsye për të ndryshuar planin e paracaktuar strategjik. Përmes një deklarate drejtuar opinionit publik, ky komitet sqaron se strategjia e testimit për COVID-19 bazohet në ekspertizë dhe në karakteristikat e modelit të përzgjedhur sipas rekomandimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Debati mbi testet për COVID-19, mbi sasinë e testeve që kryhen, mbi rezultatin e një modeli apo një modeli tjetër, është një debat i cili vazhdon të zhvillohet në mbar botën dhe ka opsione e qasje nga më të ndryshmet. Përgjegjësia e komitetit teknik të ekspertëve është që të zbatojë një strategji të mirë përcaktuar, e cila synon të identifikojë rastet, të ndjekë dhe të ndërpresë zinxhirin e transmetimit të infeksionit. Një strategji që duke unisur nga konstatimet dhe rezultatet e deri sotme, nuk gjejmë as një arsye për të rikonsideruar. Komiteti Teknik i Ekspertëve vlerëson se masat e marra nga autoritetet në Shqipëri kanë qenë të jetë dobishme dhe kanë patur efekte pozitive, por kërkon kujdes maksimal që të mos zhbëhen prej lehtësimeve që mund të rezultojnë të parakoshme. Komiteti Teknik i Ekspertëve vlerëson se në kushtet e krijuara prej masave shtrënguese, punë hetimore në terren dhe rezultatet e saj kanë qenë optimale deri në këto momente. Edhe për këtë arsye, Komiteti Teknik i Ekspertëve nuk sheh asnjë arsye për të rikonsideruar planin ton të paracaktuar strategjik. Komiteti Teknik i Ekspertëve është i inkurajuar nga rezultatet e deritanishme të, deri të situatës së koronavirusit në vendin ton, që i quan pasoj të masave dhe strategjisë në ndjekur deri tani. Si pas këti Komiteti Sistemi Unë Shëndetësor nuk gjendet në nën presion si pasoje për apjes së COVID-19, një tregues këj strategjisë së nishme për menajimin e kësaj situate.